Bayern, Teatre Nubutes. Cipria, nunca é um token. Cipria, nunca é durante toda a ditadura nas tola e formas de dia. Vene e amigo para te traguar picarista, que nos Cipri, nunca vem nós a percur ditadura. É të mërshme është kjo që ndodhi, është e lemerisme kjo që ndodhi, shëmja e teatrit kombëtar. Dhe ka diçka, që mbase pat njerës e tim, në 17 maj, të vitit 1925, u themelua teatrit profesionist, atere teatrit popullor. Dhe në 17 maj, mafia në bashkëpunim me pushtetin e shëmbi teatrin, kriminelët. E kuptoni se si në punojnë era me simbolikat për të na ulur kokën, për të treguar që këtu qytetaria ka vdekur. Por në fakt, ne kemi 2 vjetë e 7 muaj dhe do të rrim edhe 200 vjetë për të mbrojtur pronën publike, për të mbrojtur teatrin, për të mbrojtur kulturën tonë. Natyrisht, nuk është e thjeshtë, dhe të gjithë njerëzit që kanë bërë këtë gjë, që kanë protestuar, që janë përpjekur për të ruajtur kulturën e vendit tyre, do ngjeren për herë njerëz të nderuar dhe jo si ata që duan t'i bëjnë barin kulturës shqiptare. Dhe po them një gjë, ata ata që teshin t'i bënin varin teatrin kombëtar, ata do t'ken varin e tyre politik në këtë teatr. Varin tyre do t'jetë këtu, do t'marin fund. Unë dua t'u lexoj të dashur miq një mesazh nga në fakt se më do të bëndem shkjo, po nëjë se s'ka nësi s'u lexoj, po e më bëjë temë qësë, po në madhë. Një nga personalitetet më të mëdha, një nga personalitetet më të mëdha të arkitekturës italiane është shprehu që shëmbja e teatrit kombëtar është një gjest i poshtër, arrogant, i bër nga njerës të paskrupull, të pamoralshëm, nga një grup mafios, kështu e ka quajtur një personalitet i mafë i kulturës. Por ata nuk mund të shëmbin kulturën. Tani, duhet të themë edhe diçka. Për të ruajtur simbolikën, djema, ju lutem atje, ej, provokator, të lutem, ju lutem provokator. Vezën dhe motra, këtu në kanë futur edhe sabotator, të dini, prandajnë duhet jemi të qetë, duhet jemi të qetë të bashkuar, që të mos e lejojmë këtë zonë të atyre njëzve që veprojnë në të mënyrë. Që të zoni. Vezër dhe motra, nuk ka rëndësia jo që të ndodhë atje. Unë duhet të shtoj t'i qka. Këtu, me ne, janë të gjithë njëzit, të gjithë qytetarët që e duan Shqiprin dhe e duan kulturën e tyre. Ata që provokojnë duan të na përçajnë çdo politikan i çdo krau qoftë në këtë shes është i mirë pritur
që ofshin këta dhe socialistë, që e duan vëndin e tyre, dhe ne nuk kemi nësi, e duan bashkimin e kombit, jo përqarje, jo vunën, e duan faqe, e duan qëtësi, e kemi nevojë për shpillim, dhe nuk mundi lejoj, sa njerës të nga sabotoj, të nga përqaj, të nga ndyn, prandaj, vëzër të motra, unë e kam thënë, e sem, dhe do të sem, ne duhet të bëjmë një mosbindje civile, kudo, jam i bindur, të gjithë bashkë, kudo që jemi, kam dëgjuar që në Elbasan indaluan të vinin këtu në Tiranë, blokuan rrugët, s'ka rëndësi. Unë mendoj që qytetarët e çdo qyteti i Shqipërisë të protestojnë edhe në qytetet e tyre, në mënyrë nga më të ndryshme. Atëra nuk na trajtojnë dot ne, qytetarëve që përpiqemi për të mirën e vendit, sepse kjo histori e teatrit është një histori shpirti, nuk është një histori përfitimi, është një histori shpirtrash njerëzor. Dhe në këtë situatë, për shumë të themë, i kini para të pishët në botë të teatrit kombëtar, ato nuk i kanë shëmbur akoma, por do t'i presin, nërsa unë themë, ato duhet shpallën monument kulture, sepse ato janë shpirtrat e aktorëve të mëdhenj shqiptarë, dhe ta nuk duhet të vdesin, asë mërë, a i është vëndi tyre, a jo është kultura jo, a i është e aty. Onë, ju kujtiri të kjështë dhe tarme, që të bashkojnë në këto kauza njërzore, mbi tjithë, që kanë në themet të tyre e shpirti, se jo që mungon në Shqipëri, sidomos të një pjesë politikës, është mungesa e shpirtit. Ne duam shpirt, ne duam njerës që të kanë ndjesi njerëzore, jo kriminej, jo bandit, që mendojnë vetëm si të mbushin cepat e tyre. Ne jemi se duam njëri tjetrin, nuk e urejmë njëri tjetrin. Prandaj, për gjithë së bashku të jemi për erë të bashkuar. Unë, mendinë kësh, mendinim personal, por nuk kam që të mos e them, e kam thën dhe do të them. Ju falenderit të gjithë dhe që jeni këtu. Ju falenderit edhe opozitës kur të që ti është i mirë pritëm. Ky shesi i të gjithë, nuk ka ndasim, nuk ka as përçarje, as injorim i njerit ose tjetërit. Ne jemi të bashkuar këtu të gjithë bashkë. Por, unë them dhe jam i bindur. Që ne base une kam rëgabim, por une kam të mendim, presidenti duhet kërtoj shpëndarje dhe parlamentin e gjithim. Neve jemi këtu për të mos u bindur, për të vazhduar deri në fund në rëzimin e kësaj qeverie kriminale. Ne kërkojmë largimin e menjëhershëm të kryetarit bashkisë, të kriminali. Sepse krimi kundrejt kulturës është një nga krimet më të mëdha të njerëzimit, sepse ka vrarë shpirtin e një populli, dhe prandaj dhe nuk do të lejojnë të gjë. Ata duhet ikin, dhe ne, mendimin e Europës, mendimin e të gjithë qytetarëve të Shqipërisë, do të rindërtojmë teatrin kombëtar ashtu siç ishte.
aí është simboli i qëndresës qytetare, është simboli i pastërtisë njerëzore, se asnjëherë se kemi mbrojtur se të merrim çatulla me vete, asnjëherë nuk e kemi mbrojtur se të përfitonim, e kemi mbrojtur se e deshim, ashtu si ajo dashuria e parë, ashtu ja të gjithë njerëzit që duan teatrin, nuk kanë për të lëshuar, nuk kanë për të lëshuar. Sepse aty janë ndjesit tona, janë dashurit tona, janë ëndrat tona. Ajo është pjesë e jona, ajo na ka bërë të ëndrojmë, ajo na ka bërë edhe të luftojmë, të ngrihemi kundër skeqes. Prandaj të dashur vëllezër dhe motra, të gjithë së bashku, të mos i ndalojmë më protestat, deri në fund, deri në rrëzimin e tyre. Nuk dua. Tani, unë duhet të më, ju kërkoj të gjithë dhe, mase nuk kemi mundësi të ullëm, jasë në gjojnë, po në heshtje, të gjithë, të rrim një minutë, të reflektojnë, jo në mënyrë të zishme, jo për zi, po për të reflektuar që këtë vënd të ndërtojmë me dashuri dhe pashe, të ndërtojmë me dhimbjen që kemi brenda, që të mos ketë ca njerëz që mbushin xhepat sa plasin dhe ca të tjerë që vuajnë. Ne duhet luftojmë për një shoqëri më të ndershme, për një shoqëri pa oligarkë, për një shoqëri që njeriu që punon që është i ndershëm të respektohet dhe jo të shihet dhe të blihet për një thesë mister, për një thesë mjeta ku diu se çfarë. Që vendi jonë të mos ndrohet në një vend të drogës, në një vend të krimeve, atyre njerëzve që kanë vrarë dhe bëjnë ligjin për parlamente, edhe në për pushtete. Kompromiset, kushdo që i bëjnë, dhe kurisë të popullin që ta duhet të paguar. Të gjithë ata që kanë bërë që kanë bërë krime, po krime të çfarë do llojshme, se dhe teatri kombëtar është i krim. Ne do t'i denoncojmë, i kemi denoncuar, do t'i denoncojmë, dhe ata duhet të paguajnë, duhet të shkojnë në burg të gjithë korruptuarit. Në burg, kushtoj që është ata. Dhe në atë moment reflektimi që ju thash për në parë, një minutë reflektimi, në mas asaj minutë reflektimi, le të përdasim të gjithë së bashku, rrof teatri, rrof demokracia, sepse ato nuk do të desin kur. Dhe rrof Shqipëria, pa të diskutim. Shqipëria është e para, nuk diskutohet. A dreu është i pari. A i na ka bashkuar të gjithë dhe bashkë. A i një flamur, një gjuhë, një këngë, një shka, një teatr, a i në bashkon të gjithë, se ne klasim një gjuhë, se ne kemi një shpirë, se ne imi gjithë të bashkuar, se ne nuk do t'i nejtë dhe në për këmë. Asje, të gjithë bashkë, falemderit të gjithë, një minutë e është je, reflektoni dhe të përtasim rovë teatrin, rovë Shqipëria, rovë demokracia. Reflektoni, lutë. Pra, rovë